Debutonte me kombëtare në vitin 2003 në një ndeshje ndaj Zvicrës duke zëvendësuar Geri Cipin. Kishte patur mundësin të luante me Shqipërinë, Zvicrën apo Francën, por bëri zgjedhjen e zemrës, diçka vërtet e rrallë dhe sot e jo më në atë kohë. Shumë shpejt do të kuptohej pse zemra e tij rreh vetëm kuqezi dhe fanella kuqezi do të shndrohej për të shumë shpejt në një lëkurë të dytë. Lorik Cana zyrtaroi tërheqjen nga kombëtarja shqiptare. Nëpërmjet një komunikate në profilin e tij në rrjetin social Facebook, tashmë ish kapiteni i skuadrës kuqezi deklaroi se për të kishte ardhur koha që t'i jepte lamtumirën përfaqësueses shqiptare. Përshëndetje të gjithëve. Ashtu siç e bëra të ditur pas Euro 2016, vendosa të tërhiqem nga kombëtarja. Mendova se kishte ardhur koha për këtë pas arritjes më të madhe të sportit shqiptar. Ndihemi nderuar që gjatë karrierës sime kam mundur të përfaqësoj vendin dhe popullin tim. Sapo kam mbushur 33 vjeç dhe pas 14 vitesh aktivizimi në nivele të larta, më duhet kohë për t'u riaftësuar nga disa dëmtime. Këtë verë vendosa që të refuzoj të gjitha propozimet e marra në mënyrë që të kthehem sa më shpejt në formën time më të mirë dhe shpresoj të jem gati për arritje dhe projekte të reja. Ju falenderoj të gjithëve për mbështetjen, shkruan Cana. Me gjitha të jemi të sigur se djaloshin nga Prishtina më të mirën e ti ka dhenë për kombëtaren kuqezi. Zemre ti ka rahur më së shumti për të, sa herë na ka mrekulluar, sa herë na ka dhuruar besim e siguri. Me prezencën e ti në fush, sa herë ka udhequr djemë të kombëtarës së drejt misioneve të panumërta, shpirë prej luftëtari dhe një zemër purë shqiptare, e aftë preket e malëngjetë në maksimum për balë vojtjeve peripecive të kombit të ti. Plot 93 ndeshje me kombëtaren kuqezi pa mundur të përshkruash gjithë emocionet që në ka dhuruar Cana janë të panumërta. Vështirë të gjendet një tjetër si ai, për ngjyrat kuqezi do të mbetet gjithmonë një ikon, shembulli i shpirtit shqiptar dhe i një njeriu e futbollistit të madh.